Hati e për plët, ka qenë. Aty kom pas biseda me shumë njerëz, sidomos me Hajdarin, me Isnin, me Zymer Binakin, me këta kom pas biseda, që një e bo halën, po, shka me bo? Nuk kishëm kur farë depërtimin. E në ato momente, ka arë një policë, dhe më thonë me nxest në nesvet, kërë këni shu belegin, ka arë një policë dhe thotë, kush ka këtu traktor, kush ka qanë më ardhë, mi marë me gra, me thmije, me këti mi qunë të qanë. Thash, unë e kom. Unë e kom, se... Zotim ka shpetu mu pe këtu në gjelatëve sërbë, edhe traktori. Se nuk këm pas shpetin për të një, për të rëgoj drejtë. Ato që më njëfshim mje shumë, njëfshim që ju këmë thonë si për krejtë. Kemi dalë, thanë edhe një duhet, o para qitë një e fshatit tam, me tarë një të thadhë, unë e kom traktorin, po në nuk tim i gra, thadhë, va vajza i gra. Vajza me tharë, thadhë, zekia. Ajo mësu me babën e vetë të bajtë suan o për livet, që aty i ka gra se s'ka ditë edhe ajo, po thanë hadhe mi marë vajzën e kanë marë vajzën e të ku ka qenë. Në blëku me me gra, edhe une e vajza, mi tharë i mi dalë, kemi marë trakturat edhe kemi fillu për me i me i ngarkua gra, thmije, pleqe, shakën bëhas aty në. I mëra me këmë dalë në për belikit, me traktor. I minis ka u kast, me dalë në Cerra Bregë. Në Cerra Bregë, ku këmi shkua, nuk në kanë lënë, në kanë këty të poshtë për Shqipni e jo për, për Ndëçan. Edhe jemi vargëti skretë të poshtë, unë ju këmi këtë ura e Berëm Hasanit. Të asaj zekisja, këmë dhënë traktorin dorë, në kukë se ka qua jo. Nga rëku me plete ka pasa e vajza. Në kukë se ka qua me ato këra, me ato plece, me ato. Unë e këmë ratë të poshtë, këmë shku në Gërdaje, jem të ku me do njerëz, këmë lypë në për shatë të Gërdaje, shati të rakop një shka, për me shku në Belek edhe me vërroz Dautin edhe Dajnëmin, më shakujen dë vërroma ta, po më rëveshaj, po mu së më kanë lejuë gjërni që me shku atë natë, edhe i falendore shumë të atëri të Belekit, i këshin pa vërroz të dëtë atë, fund të shëpis në ajimit atë, borës i kanë vërro